Një dit pas akuzave të grosistëve të ilaçeve ndaj Ministrisë së Shëndetësisë se po lejon në treg medikamente të paregjistruara dhe pa cilësi, ka reaguar dhe opozita. Partia Demokratike u dha të drejtë shqetësimeve të distributorëve farmaceutik. Kjo shkres këtu, që mban datën 21 mars 2014, e firmosur nga Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, drejtuar Agjencisë së Prokurimit Publik dhe me lënd bi një modifikim në dokumentat e tenderit, i ka hapur rrugën falsifikimit të ilaçeve dhe futjes së medikamenteve të rrezikshme për shëndetin e qytetarëve shqiptarë. Por Ministria e Shëndetësisë ka sqaruar sërish se nuk bëhet fjalë për deformim të tregut, por vetëm për marrjen e masave që ulin çmimet në treg dhe luftojnë monopolet. Dëshirojmë të ritheksojmë se importi dhe regjistrimi i banave ka qenë deri para pak kohësh një proces tërësisht i kompromentuar dhe i mbyllur, me një mungesë theksuar transparence, duke lënë kështu shteg për praktika abuzive dhe klienteliste në treg. Në listën e miratuar për barna spitalore për vitin 2014, e hartuar në bazë të kërkesave të shërbimeve spitalore universitare, të spitaleve rajonale dhe spitaleve të tjerë, janë më shumë se 50 barna që nuk janë regjistruar në Shqipëri. Dhe kjo është një dukuri normale e plotësimit të nevojave të shërbimit spitalor me barna që kanë ndodhur edhe vitet e mëparshme. Edhe të mërkurën, drejtuesit e dikasterit të shëndetësisë shpjeguan se kjo nisëm sjell përfitim për të gjithë konsumatorët.